6 muaj nga nisi e procesi gjyqësor ndaj tij, akuzuar si kreu i organizatës kriminale të vrasësve me pagesë, është paraqitur për herë të parë në gjyq. Admir Tafili, personi që shihni në këto pamje, ka mohuar se ai qëndron pas vrasjeve të kryera nga Kristi Pine dhe ka akuzuar këtë të fundit për mashtrim. Kristi Pine e kam njohur në burgun e Bradashesit, nuk e kam urdhëruar të kryej asnjë vrasje, nuk e di se çka bëra ai. Nga shoqëria që krijuam në burg, kur Pine doli, unë i kërkova që sa herë të vinte për të më takuar, të më sillte 2 ose 3 celular, të cilët i shisha me 400 euro për të burgosurit dhe Pine si jepja 100 euro. Pine më foli për një asmëri të familjes së tij, ku Brahimana i kishte vrarë dajen dhe ky donte ta akmerre. I kam kërkuar të më sillte edhe kokainë në burg, ndërsa për shumë kohë pasi doli nga burgu, deri në ditën e arrestimit, Pine ka punuar për mua, duke ruajtur familjen time, gruan dhe 3 fëmijët. Këtë punë e ka bërë deri ditën që është arrestuar. Por kjo deklaratë Tafilit është kundërshtuar nga Pine, i cili theksoi para trupit gjykues se çfarë ai ka treguar për mënyrën se si jepeshin urdhrat e vrasjeve nga Tafili që qëndronte në burg, janë të vërteta. Mes dy të pandehurve si antar të grupit kriminal të vrasjeve me pagesë, nuk munguan replikat, teksa Tafili i shpjegoi gjykatës se kishte paguar Pinen me 3000 euro për të blerë një armë Scorpions dhe një pistolet. Pine e pyeti këtë të fundit duke ju drejtuar. Tregoi gjykatës pse ta kam ruajtur familjen. Grupi i drejtuar nga Tafili, siç dhe shihni në skicën e policisë që i prangosi më 15 janar të 2015-s, akuzohet për një sër krimesh, mes tyre për 4 vrasje, 5 tentativë vrasje, vendosje tritoli, gjobvënje dhe plagosje. Nën akuzë për krimet e organizatës janë Admir Tafilaj, Kristi Pine, Elson Merdani, Dritan Peksani, Alfred Qefalia, Adrian Isuf Uzuni, Klajdi Shermadi, Aleksandr Gora, Fatos Koka, Albano Beqiraj, Dimitër Zito, Kalem Hyka, Besnik Daci.